Gjuetari i balonave afgane dhe Shqipëria, nga Roland Qafoku. Khaled Husseini është shkrimtari afgan më i famshëm në botë, jo vetëm me kryeveprën e tij, Gjuetari i balonave, por me disa romane bestseller. Ai është një simbol që tregon se sado probleme të ketë një komb, letërsia e ngre lart edhe pse shoqëria bën përposhtë. Novelisti që lindi në Kabul dhe 15 vjeç shkoi emigrant me taati në SBA, e bëri të njohur vendin e tij të origjinës nëpërmjet romaneve aq tundues për t'i lexuar. Përshkruan me aq detajet e imta jetën afgane të viteve 70, me penela dhe ngjyra reale, por edhe dramën që psoi ai vetë dhe kombi i tij. Një afgan që mbeti i tillë edhe pas amerikanizimit të jetës. Gjuetari i balonave është një rrëfim autobiografik i jetës së Huseinit, i vlerësuar si libri më i mirë në vitin 2005 në SBA, nëpërmjet të cilit i tregoi botës historinë e fëmijërisë së tij dhe simbolikisht të shumë afganëve. Vijon me rritjen e tij në Kabul dhe largimin nga sytkëmbët prej pushtimit rus dhe regjimit të talibanëve, dhe në fund me zgjidhjen e një lëmshi që kërkonte zemër të fortë dhe një karakter të tillë gjithashtu. Libri edhe u ekranizua, por kurrë filmi nuk e pati forcën e romanit. Pikërisht pse në faqet e tij gjen përshkrime që kurrë nuk mund të shikosh me sy, por vetëm mund të imagjinosh teksa lexon 368 faqet e këtij super romani. Fabula e tij, në ato gëzime fëminore, loja me balona, me ato dhimbje, tragjedi dhe dëshpërim, ngjan me të njëjtën dramë që pësuan ata shqiptar pas luftës së dytë botërore, që pasi lanë Shqipërinë nga terrori komunist, kaluan peripeci derisa përfunduan në SBA dhe në Perëndim. Disa prej tyre u bën të famshëm, si afgani Husseini. Ata që mbetën këtu gjetën vdekje në pushkatime ose u dërgjën në burgje familjarisht. E gjithë kjo është një dramë që ngjan me të dy popujt, por deri këtu ama. Në vitin 1990, kur SBA dhe Perëndimi mësyn në Shqipëri, paralelisht këtu kishte një hetje masive popullore për ta përmbysur atë regjim. SBA, por edhe shumë shtete perëndimore investuan që në Shqipëri të instalohej demokracia, tregtia e lirë dhe modeli evropian perëndimor dhe ai amerikan. Nëse populli nuk do të dëshironte këtë, padyshim që kurrë nuk do të mund të realizohej kjo, sado para dhe investim të bënte SBA dhe Perëndimi në Shqipëri. Prandaj të punësuarit në Facebook që ecilsojnë dështim atë që SBA ka bërë në Afganistan, përbëjnë tallavan e radhës shqiptare lidhur me këtë histori. Kurrë nuk mund të ndërtojë një shtet modern vetëm me importimin e modelit perëndimor. Nëse vetë populli i atij vendi nuk e dëshiron këtë, kurrë nuk mund të arrihet kjo. Si mund të bëhet shtet perëndimor Afganistani nëse vetë populli afgan nuk lufton kundër talibanëve, por numëron të spijet dhe pret që këtë ta bëjnë amerikanët. Qeveritë që strehuan refugjat, një traditë mbi 100 vjeçare e shtetit shqiptar. Çështja e dytë dhe që na vlen ne shqiptarëve lidhet me pranimin e disa mijëra afganëve nga ana e shtetit tonë për strehim dhe kujdesje. Është lojtje nga mend të kokës që një takëm Facebook sash e lidhin këtë me shpopullimin e Shqipërisë. Se ku e gjejnë lidhjen e largimit të 500.000 shqiptarëve në 10 vitet e fundit, me ardhjen e 3.000 afganëve, këtë vetëm ata e dinë. Përgjatë 109 viteve shtet, Shqipëria dhe shqiptarët ndonse me mundësi të kufizuara, e kanë treguar veten që kanë ndihmuar dhe strehuar refugjatët. Madje këtë e kanë bërë edhe me rrisje të mëdha. E ka treguar veten në vitin 1920-1921 me qeverinë e kryeministrit Sulejman Delvina, kur mijëra banor të Dibrës së Madhe erdhën nga jashtë kufive toksor shqiptar të përzënë nga genocidi serb dhe u shpërngulën në Elbasan dhe sidomos në Tiranë. E ka treguar veten me qeverinë e kryeministrit Recep Mitrovica, Fiqeri Dine dhe Ibrahim Biçaku në vitet 43-44, kur strehoi mijëra hebrejnë duke i ruajtur dhe strehuar nga ekzekutimi i sigurt nga ushtria gjermane. E ka treguar veten në qeverinë e kryeministrit Pandeli Majko në mars të vitit 1999, kur 1 milion shqiptar të Kosovës u strehuan në Shqipëri të shpërngulur nga genocidi serb. E ka treguar veten në vitin 2013 në qeverinë e kryeministrit Sali Berisha, që mori dhe strehoi opozitën iraniane të quajtur Mujahedin, si dhe ujgurët. Strehimi i Mujahedinëve vijoi edhe në qeverinë e Edi Ramës, që strehoi rreth 2000 të tillë, madje duke mbështetur ndërtimin e një kampi Enkas për të nga SBA në Maminas të Turqësit. Kështu që nuk është as rasti i parë as i rrallë që një qeveri dhe në rastin konkret e Edi Ramës strehon refugjat. Pritja, strehimi dhe akomodimi i afganëve të larguar nga genocidi taliban atje është një vendim në vazhdin e traditës së shtetit shqiptar. Mes këtyre 6 kryeministrave nuk ka garë historike. Kushdo që të ishte kryeministër tani, nuk ka dyshim që do t'i pranonte afganët. Për më tepër, që kjo kërkohet nga SBA, partneri ynë strategjik. Kritikët e erdhshëm të Facebookut bëjnë mirë të lexojnë ndonjë libër. Afganët kanë nevojë për ne, siç kishin ne nevojë për Evropën dhe SBA-n pas rrëzimit të komunizmit. Dhe ne duhet të bëjmë jo vetëm për faktin se në 1991, pse italianët dhe grekët na pritën, strehuan dhe na mbajtën, por në radhë të parë për të respektuar një traditë të vendosur nga paraardhësit tanë. Afganistani,
Varri perandorive. Ka një histori sa të trisht, por edhe të çuditshme Afganistani. Është shteti ku 3 fuqitë e mëdha të botës, Britania, Rusia dhe SBA, e kanë pushtuar, por janë larguar prej andej në humbje dhe dështim. Asnjë shtet tjetër në botë nuk ka këtë bilanc. I ndodhur në jug të Azisë, Afganistani kufizohet me 6 shtete, nga Kina me 91 kilometra, Irani 921 kilometra, nga Pakistani me 2670 kilometra, nga Taxhikistani me 1357 kilometra, nga Turkmenistani me 804 kilometra dhe nga Uzbekistani me 144 kilometra. Por as këto shtete, as kusht tjetër nuk ka triumfuar ndaj 3 perandorive në këto 102 vjet. Më 19 gusht të vitit 1919, Afganistani fitoi pavarësinë pas pushtimit nga Britania, dhe kjo është dita kombëtare. Në vitin 1979, Afganistani fitoi pavarësinë pas pushtimit 10 vjeçar nga Rusia. Në gusht të 2021-shit, nga Afganistani u largua SBA pas 20 viteve qëndrim dhe investim aty për të ngritur një shtet normal. Pushtetin e morën talebanët. Kjo ka bërë që jo vetëm bota mbartë të shtangej se si u thërmua shteti afgan si të ishte një pirë grëre, por arriti dita që Al-Qaeda të tallet me amerikanët. Më saktë, me tërheqjen e tyre, duke cilësuar vitin 2021 si vitin e tërheqjes së madhe. Pyetja më e rëndësishme që bëjnë sot analistët e çështjeve diplomatike dhe ndërkombëtare është: si ka mundësi që një qeveri me një ushtri me 350.000 ushtarak të trajnuar dhe të pajisur me armët më të mira të kolapsohet kaq shpejt përballë një sulmi me Kalashnikov të talibanëve? Ka vetëm një përgjigje me disa argumente nga kjo pyetje e madhe. Kur një popull nuk e dëshiron vetë një shtet të tillë, padyshim që talibanët do e marrin lehtë pushtetin. Kur një popull numëron të spijet në vend që të luftojë talibanët, padyshim që ata do ta kenë të lehtë ta marrin pushtetin. Kur burrat e një populli ikin nga syt këmbët dhe lën pas fëmijët dhe gratë, padyshim që talibanët e kanë më të lehtë të marrin pushtetin. Kombi i të rinjve. Ka një veçori popullsia e Afganistanit. Sipas censusit të fundit të publikuar nga CIA në Facebook, aktualisht banori më i moshuar atje është 84 vjeç. Nuk ka në Afganistan as 90 vjeçare as 100 vjeçar. I merr shpejt sëmundja, plakja, por edhe lufta. Khaled Husseini, te gjuetari i balonave, ka shpjeguar më saktë kur shkruan se luftrat i kishin kthyer pleqt në një luks për Afganistanin, dhe se të vdekurit ndonjëherë janë më fatlum aty. Është një nga vendet me vdekshmërinë më të lartë në botë, me 12.57 vdekje në 1.000 banor. Mosha mesatare e popullsisë është 19.5 vjeç, duke u renditur në vend të 20 nga 210 shtete që bota ka. Popullsia më e shumtë në numër i përket kategorisë së fëmijëve. Kështu, Afganistani është rasti unikal në botë që shumica e popullsisë i përket moshës nga 0 në 14 vjeç, me 40.62%. Më pas vjen popullsia e moshës 15 deri 24 me 21%. Më tej popullsia 25 deri 54 me 31.4%. Dhe kulmi arrin që popullsia mbi 62 vjeç zë vetëm 2.68% të popullsisë së vendit. Në vitin 2021, popullsia e Afganistanit regjistruar është 37.466.414 banor. Një popull kryesisht homogen me besim musliman 99.7%, për të cilëve suni janë nga 84.7 deri në 89.7% dhe shia nga 10 deri në 15%. Popullsia tjetër e mbetur shkon në 0.3%. Popullsi fshatare dhe e varfër. Popullsia e Afganistanit është kryesisht fshatare. 26.3% e saj jeton në fshat dhe pjesa tjetër në qytet. Afër 10% e popullsisë jeton në kryeqytetin Kabul, që ka 4.336.000 banor. Të ardhurat për frym të afganëve janë nga më të ultat në botë, $2.000 në vit për çdo afgan, dhe për ta kuptuar këtë, mjafton ta krahasojmë me të ardhurat për frym në vendin tonë që janë $14.000 për çdo shqiptar. Dhe nga kjo shifër, rezulton se afganët janë në vend të 213 në botë dhe shqiptarët në vend të 118. Të dhënat flasin se 54.5% e popullsisë është në nivelin normal të jetës. A doni ta kuptoni më mirë? Ja edhe një shifër që e çimenton këtë. Vetëm 13.5% e popullsisë afgane përdor internetin. Afganistani dhe Shqipëria. Afganë në Shqipëri nuk është hera e parë që dëgjojnë. Sipas raporteve të policisë kufitare, në vitet e fundit, persona dhe familje të tëra nga vendi aziatik e kanë përdorur vendin tonë si tranzit për në Evropën perëndimore. Diaspora afgane çfarë bën? A janë të mjaftuar me disa protesta me nga një letër në dorë në rrugët e SBA-s kundër talibanëve? Ky popull, jashtë dhe brenda, duhet të marrë vetë fatet e jetës së vet. Tamam si në romanin Gjuetari i balonave të Khaled Husseinit, në të cilin pas 20 viteve në SBA, personazhi kryesor Amiri arriti të kthehej në vendlindjen e tij në Kabul për të çuar në vend një amanet. Ishte një sakrificë që pothuajse ishte barabartë me vdekjen e sigurt, por që ai arriti në emër të besës ndaj mikut të fëmirisë Hasan
të cilin rezultoi se e kishte vëlla. Afganët e vërtet duhet të ndjekin shembullin e heroit Amir, të kthehen dhe të luftojnë në vendin e tyre, të sakrifikojnë edhe jetën në mënyrë që të ndryshojë ardhmja e prezave atje. Jo si lukunia e burrave që lën pas gratë dhe fëmijët dhe i qepen avionëve me një ego të paparë dhe dëgjuar ndër kombe të tjerë. Këtu, ne shqiptarët ju vetëm nuk ngjasojmë, por jemi e kundërta me afganët. Edhe vetë ata e kanë një model, qytetarin e balonave. Duhet ta kenë të gjithë në një astëk për të motivuar veten.